Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha gjatë takimit me strukturat në Mallakastër dhe Patos tha se rafineria e Ballshit është afera më e re korruptive kryeministrit Rama. Naftëtarët marrin pagesa qesharake, tha Basha, ndërsa sipas tij firmat monopol të drejtuar nga miqtë e kryeministrit fitojnë miliona euro. Në vend që të kemi 5.000 naftëtar me një rrog, me një pagë dinjitose, s'po them 2.600.000, po të paktën 500 apo 600.000 lekë, kemi Beson me një grush njerëzish që fusin në xhepat e tyre 10 milion euro në muaj dhe i ndajnë me Edi Ramën, me Damian Gjiknurin, me Arben Ametajn, me Shok. Ky është realiteti Shqipërisë sot. Qeveritarët e korruptuar e kanë kapur për fyti buxhetin e shtetit. Një grush monopolistësh po vjelin pasuritë e shqiptarëve dhe nga ana tjetër mbështeten te një grush kriminalësh që shfrytëzojnë mijëra shqiptar, midis tyre fëmijë dhe gra, për ta mbjellur Shqipërinë me hashash. Beteja që opozita ka përballë, tha Basha, është përmbysja e një klike të korruptuar dhe të inkriminuar, e cila sipas tij do të bëjë gjithçka që të mbrojë miliardat që ka përfituar buxheti i shtetit, krimi dhe droga. Përballë një klike që numëron me gishtat e dorës përfituesit nga buxheti i shqiptarëve, përfituesit nga mbulimi i Shqipërisë me drogë. Sot nuk janë vetëm demokratët. Sot nuk janë vetëm djathtët. Sot për rreth opozitës është bashkuar shpresa dhe besimi për një nesër më të mirë i shumicës dërmuese të shqiptarëve. Shqipëria, tha Basha, është sot një vend ku qeveria ekziston vetëm për të zhvatur pasuritë e vendit, ku kryeministri ekziston vetëm për të pasuruar dhe për të pasur sa më shumë pushtet.